cu coasă de bura, skina bura, se vetina bo bura. Shamon, jam edhe i kam sanët ma mirë se një mashkull. 6 vjet jam unë me dyën, shamon. 6 vite, e kanë lidhje? Po, kemi bashketu, shamon, shumë sa. Ku të qenë bre, pse jo, mos me shfrytëzu rastin. Edhe shumë mirë, adin se pja jep mundësin, ku tja jep mundësin, pse jo. Si u kem? Mirë. Si po kaloni? Mirë, fejmë direkt. Ka u kem? Prizreni. Ka Prizreni bukur. Gjitha. Gjithë. Ve që dhe njerës një kanë të bukur Prizreni. Të mirë, të sjallë shumë. Të respektu shumë, po. Të respektu shumë. A më të rëvanë, me që ka merësh? Me estetik. Me estetik? Po. Që sa vitë e bënë këtë punë? Tash që 2 vjetë se normal frizer kom pono. Frizer ti pono? Po. Për të arda më s'flasëm se ko gjatë mira i ka, më s'u anë kone. Jo, po. Sa mesin të ardhurat këshu për shumë një mujore, dhe shkullë sa fillët, për ato si din, pra frisisht, kër është arja me ditë, nëse moj me ditë? Rrët estetikës apo frizerit? Frizer estetikës. Pa i tash në varë tash qëshja bënë e zmetin, bre? Në varë të qëshe menagjon, ma shumë. Për shumë një estetik me bo, diqka, një famën, sa, sa i kushton? Zonë, zonë. Në varet se qëfar tretmoni e bon tash. Une po fulli për që e kam vitla ta të shemëll, që i përket bukuris, bukuria kushton, kështu që... Kushton? Se po të kushton? Do të investua? Po. Aja prova për kundër intervenimeve plastike që po i bojnë? Jo, s'jam kundër. Për kundra zë është shumë e jërë. Se... Tërsë për tishë. Së po di që ka me pojnë të është. Se gjykohën shumë, se bojnë plastike femra, të këto dërhyrje, shumë i të gjykohën. Pare gjykohën se nuk e din. Se po e din, shamon nuk pare gjykohën, po thjesht është jeta e vetë. Nëse e shef të arsysh ma ashtu, pse jo? Për mendimin tem, tash nuk e di unë për vete, po folje nuk e pare gjykohën. Është gjo shumë e mirë që mund është mi përkushtu vetës, ki kotë, mi aftushme për mi kushtu vetës. Edhe shqyqyra din që janë, për me investue dhe me mbajt vetën. Sa po ju zonjë sot femrat? Shumë. 99% femnave sigurt. Sigurt? Po, që e bërë. A më në vetën që shdo e dyta ka ndërhyrje? Po. Ti mos haru dhe rasën dhe të ti pëm do bët? Jo bashkë. Jo bashkë. Se ka pat arsyshme dhe pak tashkohen e kanë duhet gjithë qysh me investu. Kohen e ki? Më falë, sa vjeti ki? Që po të bisë për ki? 31. Mashallah. Pëndyrejt. Shumë vite. Kështu? Pëndyrejt shumë. Një lidhje? Single? Jo. Kërkim? Apo një loja? Jo, mjo, ku ka së dë bura. S'kina bura, se vet jina bo bura. Ma bura? Vet jina bo bura, tash. A ju i keni marrë kompetentat? Po. Të në dhonë gjithë për parësi. Për parësi? Po. Cili është burë i andrave, ma është kulli andrave të buonë? Me kuan ti është njëre. Me kuan i kuptushëm, i sjallëshëm, i respektushëm, ajo mi afton. Sa ka kësi persona? 30%, 20% personave ka. Shumë rallë. Sa i beson kështu? Për që si djemë ve? 0%. 0% më do? Që nuk e shumë të arsyshme. Se të shkoj interesit. Nuk e shkoj sinceritetit. Po ki interes i mashk Leandrave, po nuk ki interes... Më falë se s'pot një kushje. A ti pas në rras më lëndu, për të kujna, e? Më lënduhe, pa hami hasë njerëz jemi. E lënduhemi, zhgën jemi, vet jeta dë bënë mi kuptue. Edhe shqyqyr që janë këto për me mësue, dishka ma mirë. Se tash nëse nuk lënduhesh, zhgën jesh, nuk mundesh asë kund me arrit. Qa ke mësu për këtine lëndime vë gabime vë njetë? Shumë sana, shumë sana. Pikës pari me këshyrë vetën, familjen tani tjertë. Jo me i kushturën si shamëll tjerëve, po vetës. Moshën e paske, ku ka fruta që përgjët të moshën të në ndërave? A jenë në kërkim, apo ala për jalosh kohës, kështu, dheri sa? Paj, me thonë kërkim, spesoj që është sot kërkesa për me lypë një moshën ose një femën. Se sot për sot, kush nuk thot jo, as kush nuk thot po. Tash së po di se hina tash me furë. Kali dje. Tash së po di. Ose njët, a ki dosh dikon? Ma herë, a ki dosh dikon a herë njët? Po. A ki dosh? Po.
6 vjetë jo mund me duar shamull. 6 vite, kënë vite? Po, kemi bashketu shamull shumë sana, kështu që është troa jo punë edhe shumë mirë është që nuk mund është mi besu gjithë kujtë. Se shamull e kushtojnë rinin dikujna dhe kërë jenë funja dhe në për asë një sen tjetër, hup gjithë shka. A e pishmonë për qatë kohën 6 vjetë që ke u me to? Jo. Shumë mirë më kam su adin. Për jetë. Kuj me besu, kuj mos me besu. E qysh mas 6 vjetë e more vjetë që s'po shkon? Nuk se nëjtë. Nuk të pysh. A po shkon të qka mos në trati, të qka që se shkojtja apo? Që ka po ka të bojtë ka? Nësë të personale shumë? Jo, nuk është personale, trati a shamo. Shumë i ca rasteve në trati. Ka tratu dhe me të personale? Po. Si reagove? Aja falje mo? Aja falë tratin? Jo. Si reagova, unë rrugës ta me ty tëndës, më falë asë pëtë një, asë pëtë du me të njoftë. Dhe i djetë kom njoftë, ta shetutje, veç kalu fshmjo. Sa ki pësu pëjtë në sajnë, që një person të rastonë, për me i shkoj? Sa kom su? Po. Shumë. Gjithë shka, shumë qka. Kështu që e tregova dhe pak më arët, më rëndësishmë është pikë spari vetja, tani tjertë. Se nuk duhet kushtu rëndësi shamëll tjerëve, ose me ngu tjerë që athojnë. Po e shef të arsushme ti vetë kështut, atër ashtut ma i mirë është. Për fund kisha dash një mesaj për gjithë meshkujt. Mës tjetojnë adën me imaginata, po tjetojnë me realitetin. Kështu që ma shumë besnik, e jo adhen mja imponu dikujna, unë jam dikushe, a e kuptan? Se te ke funit njerëz jemi krejta, e shuqër zotit femën njëm edhe i kam sanët ma mirë se një mashkull. Edhe mundu na me i boe, ndim pikën e fundit. Në do të si e varu për i meshkuj me prit? Jo, e kështu që se shof të arsushme. Shka me dojnë për ato femëra që për interese dojnë, do shta dash një skaj një që për interese dojnë një pësor? Ishvala i vjen dita më bu shërmend. Se gjithmonë situat të interese. Po, tash e thomë kështu të ku të gjenë bre, pse jo, mos me shfrytëzurastin. Edhe shumë mirë, adin se pja jep mundësin, ku tja jep mundësin, pse jo. E kështu që në varë, tash, adin, edhe din me e siel, pse jo. Kështu që, qështë ta shumë, të arsysh me leti, le të vazhdojnë. Po, kështu që, kalu pëshitë mirë. Gjithë mirë, kalu pëshitë mirë.